18.700 abonentëve debitor për një kohë të gjatë ju është ndërprerë energjia në Tiranë, ndërkohë që 866 familjeve dhe bizneseve ju është ndërprerë lidhja e energjisë, e cila është bërë në mënyrë të jashtëligjshme. Në një intervistë për Vision Plus, prefekti i Tiranës Sadi Vorpsi thotë se deri tani kanë shkuar në prokurori 23 subjekte, të cilët akuzohen për vjedhje të energjisë. Në Tiranë ju është ndërprerë energjia 18.786 abonentëve debitor për një kohë të gjatë. Nga verifikimet e kryera në teren, nga një total për 1.966 debitorësh, pas ndërprerjes energjisë elektrike janë rilidhur 589 për tyre. Po përse një numër ka që vogël, në fakt që të lidhësh një kontratë me Çezin duhet të plotësosh disa rregulla. Njëra prej të cilave është që të kesh kontratën e qiras të shtëpisë, hipotekën apo lejen e legalizimit. Pikërisht mungesa e abonentëve të cilët nuk kanë një kontratë e bën të pamundur identifikimin e tyre dhe bën gjithashtu të pamundur procedimin penal. Duhet të theksoj se numri i vogël i denoncimeve në prokurori vjen si pasojë e vështirësisë së identifikimit të subjekteve të ndryshme, si pasoj e kontratave që ata nuk kanë qesë shpëndarës dhe furnizohen në mënyrë ilegale. Pjesa më e madhe e ndërtesave që shihnin brapa meje nuk e kanë të mundur dot që të paguajnë energjinë elektrike, kjo sepse që të lidhësh një kontratë me kompaninë Çez, duhet që ta kesh shtëpinë të legalizuar, ndërkohë që pjesa më e madhe e këtyre pronave janë ende në proces legalizimi. Kjo do të thotë se është rasti tipik që në Shqipëri sa më tepër informal të jesh, aq më pak paguan. Arkëtimet e kompanisë Çez për janarin në kryeqytet kanë arritur në masën 91%, ku pjesa më e madhe atyre që kanë paguar faturat, edhe ato të prapambetura, janë familjarët. Sadi Vorpsi thot se të gjithë punonjësit në prefektur kanë dorëzuar faturën e paguar të energjisë pas nismës që ai vetë mori personalisht. Për gjithë ne punonjësit administratës shtetit, paguemi nga taksa paguesit shqiptar dhe duhet të fillojmë nga vetja. Ajo që mbetet për të parë është rezultatet e fundit të këtij aksioni dhe se sa të sigurt do të jemi ne qytetarët e ndershëm që paguajmë rregullisht faturat e energjisë elektrike, se këto lidhje të palishme që po ndërpriten, në fund fare nuk do të rilidhen prapë.